Përshëndetje të dashur shikues, mirë se po takohemi sërish bashk edhe këtë shtum. Besoj që keni kaluar pushime të këndshme edhe pse këto ditët e fundit më shumë kemi pushuar se sa që kemi punuar. E në vazhdim, ju ftoj të ndiqni materialet e përgatitur nga kolegët tanë, do t'jemi bashkë si gjithmonë në rrugtimin tonë 50 minutësh, e mbrëmjen e sonit me nisim me një material shumë interesant. Shtruhet pyetja, si përfaqësohet Shqipëria në botë? Kemi talente shumë gjithandej, në muzikë, në film, në sport, në fotografi e të tjerë. Mirë po, e përfaqësojnë Shqipërinë më mirë kosovarët a shqiptarët? Për detaje më të thellësishme, i ndjekim bashkë disa prej emrave të cilat jetojnë dhe veprojnë në shtetet e jashtme, por asnjëherë nuk e harrojnë origjinën e tyre. I ndjekim vetëm pas pak. Që Valvide tek ai elimini helikopter le themi. Ai ishte sa mori më bukur bota në dash. Sa mori më bukur bota në dash. Sa mori më bukur bota në dash. Kemi qenë të izoluar me dekada e shekuj. Për viteve të fundit, kombi ynë po arrin dal nga dal të debutoj në skenën kulturore dhe sportive anë mbarë globit. Ngjyrat kuqezi janë më të dashura për ne sa herë që i shohim në arenat ndërkombëtare. E para që na i bëri zemrat malt, ishte këngëtarja nga Kosova e cila pothuajse në çdo intervistë përmend me kenari vendin e saj dhe pohon që është shqiptare. I was born in Kosovo, but I grew up in West London. I'm definitely a London girl and represent the UK, but will always have Kosovo in my heart. E jo vetëm në intervista, Ora realizoi edhe klip në Kosovë, por nuk përjashtoi as shtetin shqiptar, ku në Tiranë bajti koncert madhështor. Për pas si këngëtare, Rita u bë pjesë edhe shumë filmave të suksesshëm ndërkombëtar. E në artikull që dedikoheshin për të, përmendej origjina e artistes. Efekti Ora u kuptua edhe në talent show The Voice of UK, ku këngëtarja mori vëmendjen maksimale të publikut e medias. Madje përditshmja britanike Mirror publikoi një artikull mjaft të gjatë me titull Rrugtimi i Rita Orës nga refugjate në The Voice e 50 Shades of Grey. We took acid for 10 days straight up in the mountains. Started running with the stallions, playing frisbee in the west. Për post rritës, një tjetër artist shqiptar nga Kosova po bën namin. Atë MTV e cilësoj hiq më pak se zoti i ri i rapit. Action Bronson, i cili sapo ka publikuar albumin e ri, Mr. Wonderful, po arren të jesh shumë i preferuar për te oqeanit. Kënga debutuese e albumit Baby Blue është radhitur në vendin e 4 për zhanin hip hop në Shazam Chart, duke lënë pas emra si Snoop Dogg e Kendrick Lamar. Action u bë bashkë me Rita në një program radiofonik në Amerikë, ku të dy edhe kujtuan vendin e ushqimet e atdhejot. I like shabapa, I like pita, I like flea. I was just gonna say I make flea because it's the most. Oh, it's so good. It's the most. Për ushqim Bronte nuk foli vetëm në këtë radio. Ariane ka dhe emisionin e tij për gatim, që ndiqe shumë atje e pjesë e recetave janë dhe ato shqiptare. Për pas Amerikës, këngëtarët nga Kosova kanë gëzuar suksese edhe në Evropë, e këtë simbol suksese e bartë emri Rona Nishlio. Rona, e cila përfaqësoi Shqipërinë në Eurovision 2012, u radhët hiq më pak se në vendin e 5 duke i dhënë kombi shqiptar, rezultatin më të mirë të paraqitjes. Sus ishte qelës i duhur për këngëtaren, që përpas radhitjes në top 5, ajo ka hyrë edhe në librin e rekordeve të këtij festivali për shtrirjen më të madhe vokale. Muzika në 7 minuta, emision e televizionin brazilian, ka kushtuar hapësirë mediatike këngëtarët nga Kosova duke folur për të në superlativa. Një tjetër shqiptar i lindur në Prishtinë, por i famshëm në Amerikë, është Toni Dovoljani. Dritoni është një nga valltarët e kastit të serialit televiziv Dancing with the Stars, që nga sezoni i dytë. Bona dragusha 18 Kosova.
Në vitin 2009, Marigona Dragusha përfaqësoi Kosovën në Miss Universe, duke fituar vendin e tretë si Miss përcjellësja e dytë e misit. I angazhuar në këtë spektakël është edhe fotografi Fadil Berisha. Berisha njihet si një ndër më të kërkuarit në Amerikë, ku për pas Miss Universe është fotografi zyrtar i Miss USA. Para kamerës e ti kam pozuar emrat të njohur si nga familia Kardashian e në të njëjtën kohë ka realizuar imazhet e ballinave për revistat të njohura. Edhe në futboll kemi shumë yje që përfaqësojnë shtete të ndryshme. Granit Xhaka e Xherdan Shaqiri, të cilët janë pjesë e reprezentacionit zviceran, gëzojnë një famë të madhe në këtë shtet. Për posti futbolista, të dy shqiptarët janë bërë pjesë edhe e kampanjave të marketingut. Xherdani është në ballinën e lojës FIFA 2015 për Kramesit, si dhe ka shërbyer si imazhi kompanive të mëdha botërore. Me çmim si lojtari më i mirë në vitin 2012 u shpërblye edhe Granit Xhaka. Graniti nuk është i vetëm, futbol luan edhe vëllai i tij Taulanti. 24 vjeçari luan për ekipin e Bazelit, e ndërsa mbron ngjyrat kuqe zë të kombëtarës shqiptare. E këto ngjyra e mbron edhe Lori Cana, kapiteni i kombëtarës, aktualisht është pjesë e ekipit italian Lazio, ndërsa gjatë karrierës së tij ka udhëtuar në shumë klube futbolli. Cana është lojtari i cili ka luajtur në disa nga ligat më të njohura në Europë, si në Angli, Francë, Itali e Turqi. U larguan nga Joniku dhe Gjermanisë. Në këtë vend Hagi Krasniqi debutoi fuqishëm në boks, që nga viti 2005 është pjesë e nivelit profesional të boksit, ndërsa para pak javë ka luftuar për titullin kampion bote në boks, mirë po pësoi disfat. E më fort po del të jetë një femër nga Kosova. Malinda Arkelmendi tashmë ka marrë shijen e kampionës. Në vitin 2014, judisja shqiptare u shpall kampione botës në judo. Këta janë emrat që bën krenar gjithë popullin shqiptar në përbotë.